4 vjet që kemi ne që bëjmë lama, lama, lama. Pra, e gjithë kjo gjë, duhet jemi pak më të kujdesshëm, sepse sinqerisht i futemi tjetri edhe pak në atë, si thosh, jetën private. Ai duhet të filloj të avuaj dënimin atëherë kur të shprehet gjykata. Psikologjikisht, mendërisht mund të ketë vuajtur më, po jo për shkakun ton të medjave etjera etjera. Kjo është për të parë. Tjetër. Sa i friksuar është? Po. Besoj se është goxha i friksuar, sepse ka ka disa dosje që besoj janë të rënda. Për shembull, te Çezdia, aty dëmi që është bërë shtetit shqiptar është shumë i madh. Nuk e di në vet, nuk e se sa është pjesë e tij, se mund të jetë pjesë edhe shumë njerëzve të tjerë ky dëm, po tani të llogaritet një dëm nga 100 milion deri në 400 milion dollarë etj etj, janë gjëra të rënda. Tjetër, pra nuk pra shkak pasoj, nuk besoj se i futin në xhep këto lekë etj etj, më kupton. Por tjetër, është janë këto, nuk e di tani pjesë të pronave, nuk dim se deri ku ka shkuar spaku në prona. Pra, është shumë e rëndë kur thuhet për të që ka prona pa fund në Britaninë e Madhe, apo në ku diun, pra dhe gjas me spaku të thonë luajnë gazetarë dhe ndonjëherë blofojnë në ku diun, mbase i kanë dhe të sakta që kanë ardhë për gjigje për spakun, që i konfirmojnë, e tjera, e tjera, po këto janë shumë të rënda. Këto përplasen shumë rëndë, se kanë në gjithë vërtet brënda. Tjetër, të mos harojmë që është dhe një çështje që ka dalë te metamorfoza e fundit, që shumë e rëndë për Ilirin. Nëse pam në të shkruar në dosjen e fundit, por aty kemi atë historinë e vllajt të deputetit Ndoka, që është folur edhe nëpër media dhe andej këtej që është porositur nga Iliri. Madje edhe legët, shumë e legëve etj etj. Pra, këto janë shumë të rënda. Dhe së shudi që këto në marrëdhënie që ai ka me Spakun, në momentin kur ai është marrë në pyetje për këto gjëra dhe ta kenë trësnuar shumë edhe ta kenë çuar në atë gjendje që ne shohim. Po e humbet ndoshta pra pak ekuilibrin zoti Meta? Po, unë besoj se ka kohë që ka filluar ta humbas ekuilibrin psikologjik dhe kjo nuk si thua e arsyetova pak më parë që nuk i bën mirë as gazetarëve as atyre që bëjnë këtë presion etjera etjera, sepse thash fundja është gjykata ajo që duhet t'japi verdiktin nëse ky njeri është i fajshëm dhe sa i fajshëm është. Kjo na çon edhe të mendojmë se ndoshta disa prej këtyre deklaratave apo këtyre toneve të ashpra që zoti Meta përdor jo vetëm në lidhje me divorcin me bashkëshorten, por në të gjithë daljet e tij ditëve të fundit ka pasur deklarata çuditshme dhe duhet i pranojmë. Na çon ky çekulibri që i ka krijuar ky hetim i Spakut? Ku na çon? Të mendojmë që Ilir Meta i thot këto deklarata, se është i çeku i libruar, nuk i mirë pra, mendon kemi gjërat. Kemi dy gjëra, unë besoj se çeku i librimi në vitë, i theluar, më i theluar, i kove të fundit, ka lidhje me pjesën e dytë, pra pjesë e parë janë hetimet. Pa. Dhe çfarë Spak ka gjetë dërë tani në këto hetime, dhe aje ka kuptuar në momenti kërë kanë marë në pyetje. Pjesa dytë që e rëndon më shumë është divorci dhe roli i gruas ti në këtë histori. Pra, është një bashkëshort që mund të ketë menduar, po tani çfarë bëvon kjo? Pse nuk jemi në një linjë bashkë për të mbrojtur? Pse nuk jemi në një front bashkë për të mbrojtur? Pse kjo më del mua kundër? Pse kjo më vjet mua kundër? Etjera, etjera. Pra, mund të jenë probleme shumë të mëdha që kanë lindur kohët e fundit. Ndërkohë që kundër Meta është shprehur ndaj Monikës që me djegjen e mandatave që zonja Kryemadhi bërë kur ishte kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim në atë kohë. Pra, ka ndodhur një sër gjërash për të ardhur më pas tek Spaku. Kjo i vuri vulën? Gjithçkaje? Unë besoj se të gjitha mund kishte ndodhur më herët ky denoncim. Të listoheshin pas historisë së Spakut. Unë besoj se atëherë filluan të listoheshin që ka bërë këtë, ka bërë këtë, s'ka bërë këtë, ose e tjera tjera. Unë besoj se tani në këtë periud të rëndë dhe të një thyri që ka ndodhur, u listuan të gjitha këtë tjera. Qëfar do të fitoj dhe qëfar do të humbas si Ilir Meta nga gjithë kjo histori? Edhe Monika, por fillimisht të Meta. Edhe me linjën e fort që bënë, edhe me linjën e fort që bënë, pra duke përdorë mbështetësit e vetë si që i kam në një linjë, që i kam mbështetës në mitë, që i kam të flakë, të tjera, tjera, pra që jam faktor, një. Edhe duke përdoru gjuhën që unë jam, nuk jam shejtani i këti vëndi, po jam ëngjëli i këti vëndi, se unë jam denoncuës, e tjera, tjera, unë besoj se lëvizgje në ato qëfar ka arritur të siguroj, apo është në procesës i për akuza për Ilir Metën.
Pra, së pakun, nuk besoj se ndryshon në gjë. Ndërkohë, zoti Dervishi, shumë e rëndësishme është edhe ndikimi që do të ketë në elektorat për partinë Ilir Metës. Nuk është një parti që ka pasur një elektorat stabil, sepse është konceptuar së shumti si një parti interesi, pra që njerëzit vinë aty se u premtojë një vend pune. Partia Socialiste dhe kryeministri aktual janë kujdesur kohët e fundit që ta zvoglojnë si parti, ta çojnë në minimumin e saj, sepse kanë marrë shumë element nga kjo parti dhe deputet dhe drejtor dhe njerëz me influencë në zonat ndryshme, në rrethet ndryshme, tjera, tjera, kanë tërheqë goxha elektorat pas vetës, që ka qenë një nga arsyet që Iliriu, që kur ishte president, filloi të kishte një gjuhë shumë të ashpër, për këtë, kjo ishte arsye kryesore.